Kryeministri Isa Mustafa me Ministrin e Infrastrukturës Lutfi Zharku sot kanë inauguruar fillimin e punimeve për ndërtimin e rrugës Sharr Shishtavec pika kufitare me Shqipërinë. Segmenti, gjithsesi kryqëzimi me rrugën R111 drejt tek pika kufitare Borje Jashnicë. Po ashtu do të inspektohen edhe punimet në vazhdimin e ndërtimit të rrugës Jablanicë Zaplush. Projekti rrugor Sharr Shishtavec ka një gjatësi prej 1400 metrash, gjatësi 6 metrash, ndërsa kosto e këti projekti janë 200.000 euro. Si pas planit dinamik, punimet parashirin të përfundojnë brenda 55 ditë shpune, kurse vazhdimi rrugës Jablanicë Zaplush do të ketë një gjatësi prej 8600 metrash, me gjatësi prej 6 metrash dhe me kosto prej 751.693 euro. Punimet në këtë segment rrugor parashihet të përfundojnë brenda 180 ditë pune. Gjatë këtij viti, Ministria e Infrastrukturës do të investojë edhe në realizimin e dy projekteve të tjera kapitale për ndërtimin e rrugës Brezne-Trokan-Brut dhe për rehabilitimin e rrugës Xhërze-Plajnik.